Një organizim i kuruar në detaje dhe një mbyllje e vitit jo vetëm duke uruar, por edhe duke bërë një analizë të asaj çfarë u realizua në 2014 e duke marrë sugjerimet e duhura për vitin e ri. Lëvizja rinore për integrim ka organizuar në Kinema Millennium në kujdesin e deputetit Agron Çela takimin me të rinjtë e qarkut të Shkodrës që janë pjesë e këtij forumi. Por deputetin Agron Çela, ky takim është një moment i shënuar për LSI-n, sepse tregon se sa janë shtuar mbështetësit e saj dhe mbi të gjitha të rinjt që janë frymëzimi dhe energjia për të ecur më shpejt drejt punëve të suksesshme për Shkodrën dhe Shqipërinë. Gjithë të rini, dhe vetëm u ndihem mirë, ndihemi plotësum, si ajo pemë e bukur që është aty, edhe ju falenderoj edhe për këtë surprizë. Pavarësisht, dhe më thonë se pak minuta për para unë e mora vesht, se do jetë e tillë, edhe për para se të him në këto pjesë të tjera, do ju thëmë gëzuar, Krishtlindjet edhe vitin e ri. Atëherë, unë nuk do bëj dallime të veçanta, do përshëndes këtë edhe atë, unë ju përshëndes gjithëve. Se më keni dhënë, më keni dhënë një kurajë, më keni dhënë një shpresë, një garanci për sot, nesër edhe për të ardhmen. E ardhmja është për LRI-n, jena shumë edhe unë se kam mendu kur, se duket LSI-ja ka të shumë. Se më dukte me këtë rini, unë e di shumë e shumë mirë se sa ka prapë mrapa, por me këtë rini, me këtë të më thënë krenari që sa të njëhem këtu, e mendosha shumë më vonë. Erdhi shpejt edhe faleminderit për jush. Ne të ecim më shpejt, se kështu është vlera. Ne të ecim më shpejt se kështu do e kapim ritmin, do e kapim kohën, do ecim domethënë në gjakun tuaj, se unë e di shumë mirë se rinia vetëm domethënë pulson, edhe pulson shumë shpejt. Të ecim shpejt, të kapim atë që kemi humbur në vite, ta vlerësojmë sot mirë, ta vlerësojmë sot qartë edhe për të ardhmen tonë, për të ardhmen e gjithë miqve, shoqeve, shokëve, dashamirësve të LRI-s edhe LSI-s në gjithë Shqipërinë. Edhe për deputetën Kedi Mehmeta, e ftuar speciale në këtë takim të LRI Shkodrës, si dhe për kryetarin e forumit për Shqipërinë Endrit Brahimllari, Shkodra ishte një surprizë dhe kjo pritje ka çbukur sipas tyre është dëshmia e një pune të palollur dhe serioze që bën deputeti Çela. Ajo çka kam kuptuar gjatë gjithë këtyre viteve është që është shumë e rëndësishme të gjesh të thjesht bashkëpunues, por edhe të gjesh bashkëpunëtorë të duhur. Dhe unë jam shumë e bindur që ne gjithë e kemi gjetur përkrahjen tonë maksimale, që është Lëvizja Socialiste për Integrim, por unë duhet bëj një falënderim shumë të veçantë për deputetin e qarkut, për zotin Agron Çela, që për të gjithë të rinjtë e Shkodrës, por edhe për të rinjtë në gjithë Shqipërinë është një forcë shumë e madhe. Më besoni që është mbështetja juaj më e madhe. Ne duhet punojmë të gjithë për të realizuar një objektiv tonë shumë qartë. Objektiv tonë i cili i kalon dyert e Lëvizjes Socialiste për Integrim. LRI-ja tashmë nuk është në fazën e, po themi, e vetëm aktivit saj, e vetëm bajtjes së afër apo konsolidimi struktura. Ne tashmë jemi në fazën ku kontributi jon do të jetë gjithmonë në përkrahje të rinisë shqiptare dhe ne do të japim kontributin ton maksimal për të shërbyer rinisë. Dikur edhe unë kam qenë atje te ju, në fund atje biles. Sot jam këtu, që dolem mirë përshëndet dhe tham që vetëm me LSI-n njihet karrierën, kuptimin e mirë të fjalës, gjithsesi ne vetë mundësia me kenë dikush një ditë. Edhe në qoftë se bën gabime, ka detyrë me riprovu prep. Më pas ishin vetë të rinjtë që adresuan pyetje, ku një fokus kryesor zuri turizmi si sektor prioritar për Shkodrën, por dhe një mundësi i mirëpunësimi. Ishte deputeti Çela që duke u referuar shembullit të tij personal, dha edhe një lajm të mirë për të pranishmit. Shkodrës shumë shpejt do t'i rikthehet ajo që për vite me rrallë ka qenë simboli i saj, kafja e malle. Krenaria e Shkodrës është kafja e malle. Realisht po vjen ashtu, po kolonisht ka pjesë e kamit të trenë, dhe do t'jene shumë shpejt një zhvillim të jashtëzakonshëm për këtë projekt, dhe do t'jene dhe në realisht do t'jene të temi në nivellet ku e prejtë gjithë Shkodra, ku e prejtë gjithë Shqipëria, se kafja e malle një të dhe në të kena mundësi mu zhvillu me i bëj një kombinim të thaqë turizmit malor, liçenor edhe në bregdet. Do t'i ishte një pasuni e madhe për Shkodën, se nuk e ka, nuk flasë më vetëm, nuk kena naftë fatkecisht në Shkodër, du të shohëm në vend naftë të zëvëndso me ujtë tamë dhe ujtë krypën. Ashtë një forcë, LRI-ja, ku në strategjinë e zhvillimit të LSI-s, ashtë forca me kryesore, me mbështetëse e kësaj forca politike. Sërë të Shqipëri, Brezili është në masiv, ku prodhon ide vazhdimisht dhe këto ide bëhen strategji zhvillimore. Në Shqipëri ka shumë forume rinore,
pranë forcave politike, ka shumë organizata shoqata rinore, por si Liria nuk ka asnjë. Te them me bindje plot. Te them me bindje plot, sepse e tregon edhe ky takim sot, por edhe përvoja jonë. E në fund për ta mbyllur këtë takim ashtu siç lëvizja rinore për integrim di, nuk mungoi as fotoja famshme selfie dhe urimi. Yeah!